Po shoqëroni me emisionin për ditën e parë me emisionin e mëngjesit miqtëra e televizionit 21, jemi tashmë në pjesën e dytë të këtij programi dhe me mysafirin e ftuar. Në Qendrën Kulturore Hasan Prishtina në Pushtri do të mbahet edicioni i 35 i festivalit të poezisë Takimet e Poeteshave Shqiptare. Ky festival gjithsej në vetë mban në 35 vite, ka qenë viti 1979 kur për herë të parë mbahet ky festival, tashmë tradicional, përkundër faktit që Kosova ka kaluar në periudha shumë të vështira. Ky festival asnjëherë nuk u ndal së mbajtur, së krijuari, së punuari një herët. Për të diskutuar në lidhje me edicionin e këtij viti, unë në studio kam drejtoreshën për kulturë në komunën e Pushtrisë, zonjën Shpresa Rama. Mirëmëngjes, mirëserdha. Mirëmëngjes për juve dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit 21. Faleminderit edhe një herë, pra siç po thosha, edicioni 35 i festivalit Poeteshave Shqiptare, pra është sonte në Qendrën Kulturore Hasan Prishtina në qytetin e Pushtrisë. Mirë, po poeteshat kanë ardhur ditën e djeshme apo janë akomoduar tashmë në Kosovë? Po, poetët kanë ardhur në Bram, qytetin e Pushtrisë, në orën 3 kanë ardhur në hotelin në të cilin i kemi akomoduar. Pasi kanë ardhur, kemi dalë në sheshin e qytetit, ku e kemi bërë një sheti rreth monumenteve të trashëgimisë kulturore, e kemi shiju një kafe në qendër të qytetit, ku poetët mbetën fascinuar me gjithatë atmosferë që ofron qyteti i Pushtrisë. Më pas, kemi vazhdu në kalane qytetit, e cila është po ashtu në qendër, edhe e kemi vizitu ekspozitën Pasioni së Ardhmës, i dy piktoreve të reja vushtriase, Yllka dhe Brikena Sadikut, të cilat e hapën këtë ekspozitë personale dhe është ekspozita e tyre e parë. Me qenë se i kemi femra Yllkën edhe Brikenën, po ashtu i kemi poetet, konsideroj që është një periudhë viti që vushtria ja karakterizon ose jo dedikon femrave. Është knaci e madhe t'i presim gjdo vit poetet nga gjitha trevat shqiptare, sepse ky festival mbledh... Ka një histori në fakt. Ka një histori, e thate dhe jo, ka fillu në vitin 1979, në marsin e këti viti, edhe tashë sa vite, këtë vit është edicioni 35, që vushtria i mbledh poetet të cilat frymojnë me artin e penës, dhe thot me artin e poezis. Edhe është knatësi, është ndjenje veçantë, kur i she, është shqiptaret nga gjitha trevat anë e këndë botës, kemi pas konkurente edhe nga Zvicra, por që fatkecisht nuk ka mujtë me artë Rita Ademi, që vinë, takohen, edhe ndojnë eksperiencat e tyre. Është ndjenjë interesante, kur i she poetët që poezam nuk kanë qenë pjesë e festivalit vitin e kalume dhe vinë prapë këtë vit, si përqafohen, përshëndetën, se tashmë ushtria u... Kryojnë si, pa dyshim që po. Është ba një trev, ku i mbledh në kuadrë të festivalit Takimit Poeteshave dhe ato ndojnë eksperiencat e tyra, ndojnë artin e penës edhe kalojnë shumë bukur në këto ditë. Pasi i këthym nga ekspozita e cila ju pëlqeu jashtë mase poeteve dhe unë djenë mirë që dy vajzë ashtreja nga vushtria kenë ashtë talent, i këthym në prapë në hotel, kemi vazhdu me arktim, karaoke, e që unë jam fascinu për faktin që ato jo vetëm që dinë të shkruajnë, po dinë edhe të këndojnë bukur. Në fakt, edhe një detaj me përmend, në momentin kur erdhën poetet, zakonisht e kemi tradit ju bëjmë dhe një dhurat. Këtë vetë zgjodhëm diçka më të veçantë, një trëndafil edhe një plis, bashkë me agjendën. Trëndafili si sheje bukuris e femrës, ndërsa plisi si sheje fërtsis. Po plisi lidhet edhe me aktivitetin e sotëm, që e kemi në kullën e Azeme Shot Galicës, në Galicë, do të manifestojmë ditën e plisit. Ka rastis që këtë vetë dita e plisit të mbahet në vushtri, me qenë se lëviz nga qytetin qytet, si vjetë është edicioni i 4-të, edhe në është ndërlidhë shumë bukur edhe me takimin e poeteshave. Bile, në kuadër të ditës së plisit, kryesisht, organizatorët më po më tregojnë, kanë dominu meshkujt, nërsa këtë vit do të dominojnë femnat, edhe koj që i donë pak edhe me faktin që po e mbajmë në kullën e Azemit e Shotës, e të dy kanë bartë plisa, kështu që ku ka ma mirë se mi mbledhë shqiptarët nga gjitha trevat edhe me ardhme një kullë dy herajnë vetanë Azemit e Shotës, gjithë bartin plisa edhe ta përkujtojmë, përshkak se do të ledzojnë edhe disa kumtesa rrëth historisë plisit, si e kanë bartë trevat e ndryshme shqiptare,
edhe më pas do të ketë hapsir për anekdota, hapsir rreth ushqimeve tradicionale, si bëhet flija, kanë me pa nga ofër. Në fakt, dje kishim harru një detaj, në kull nuk e kishim planifiku me shërby me qaj, po pëjetet na e kërkuan vetë, dhe na dojna qaj se mbushtri nuk bën me orë për e pi një qaj. Kështë që e kemi fut në kodrë të agendës edhe qajin. Pasit përfundon dita e plisit, poetet kemi fitu donacione, përshkak se sa herë që e din që poetet kanë orë në qytet, kemi jashtëzakonisht në shumë interesim nga frizerët të ndryshëm t'i marim edhe t'i regulojmë një vullnetarisht pas një kosto. Këtë vit, ato do të regulohen të frizeria Sabria, edhe gjitha janë falas për to, kështë që është edhe një shërbim ekstra për t'i bërë edhe më të bukura zonja tona. Edhe për të qënë kërë festival, dhe me thonë, i kompletuar gjithësësi. Mirë po, se ka ishë numri i aplikanteve këtë vitë? Krasuar me vitit e kaluar, apo thotë që ka ishë një interesim shumë i ma? Në fakt, po, është vënre. Nga vitit 2014 deri në vitin tash 2017, gjithëherë ka shku duke u rritë interesimi. Mirë po, këtë vetë, kemi thyrë rekord në krahasim me vitet e tjera, kanë aplikuar 163 poete, edhe një laramani shumë e madhe e priardjes të tyre përkatësisht vendbanimit. Të gjitha këto janë pranuar në këtë konkurs? Jo, në fakt, si pas regullave të festivalit, 21 poezi ledzohen në festival, në kuadër të natës poetike. Mirë po, ato kanë aplikuar, ka qenë një konkurence jashtëzakonshme. Unë brëm ju thash, poete, thash është nderi madhë, që ju jeni në kuadër të 21 poezive. Nga 163 gjithse. Nga 163 është një laj fitore, kështë që konsiderojeni vetën prej tash të privilegjuara për faktin që e keni të i kalu gjithat konkurencë. Sonte do të lezohen 21 poezi, edhe e kemi një përfaqësim tjarë zakonëshëm, kemi nga Tirana, nga Korça, Mirdita, Malësie Madhe, kemi nga Ulqini, Tetova, kemi përfaqësuese nga Shkupi, Peja, Gjakova, Shtimja, Prizreni, Prishtina, Mitrovica, Skenderaj, Vushtria, nuk e dinë se për e harojnë dojnë qytet, mirë po është një laramani e qyteteve nga gjithë trevat shqiptare. Edhe është knasija është zakonshme që Vushtria i mirë prec të pojete në qytetin e vetë. Mirë besojnë në të konkurs është edhe një kriterë, i cili është bazë dhe duhet të kaluar kjulloj kriteri për të qënë pjesë e këti festivali. Cilë është kriteri bazë? Në fakt, vetëm një kriterë që e kemi, për posë që duhet jetë pa tjetër femër, është edhe fakti që nën moshën 16 vjeqare nuk i ftojmë. Përshkak kujdesit edhe rjetave të ndryshme të festivalit. Shku që prej moshës 16 e lartë, kushdo mund të aplikoj në këtë konkurs, e që këtë vetë ka përfunduar, mirë po këj festival në bëhet gjdo vitë, edhe poetet mund të bëhen pjesë e këti festivali në vitet në vazhdim. Pa të shimë që po. Ndërkohë, prej orës 19 do të bëhet edhe hapja e festivalit poezis, mirë po, me sa dysh me karakter garues, apo jo, është kë nuk ka ndryshuar në këtë pjesë absolutisht, është mi vëndi pari, dyti dhe i tret. është njësoj, si që ka qenë në dikur, këj festival ka karakter garues, i ben 3 qmimet e para, i pari, dyti, i treti, si dhe kemi një qmim, debutuesja, për poetën më të rinë në moshë që merë pjesë për herë të parë në festivalin takimet e poetishë dhe shqitare. Në përse që ka një të tila, apo jo? Ka, gjdo herë e kemi një të tila, që nga vitin vetë, lëviz këtë qmim, varsisht se kush është më e reja dhe kush merë pjesë për herë të parë, dërsa tri qmimet e para do ndohen për poetet poezia cilave është vlerësuar mësë shumë të. Një fakt që tua ta potencoj, është që tash e 4 vite, juria i merë poezit e koduara, ata nuk din se poezia cilës autore është, për të mosu interferuar nga emrat ose mikeshat e tyre. Se dhe juria përbohet nga firma, se dhe këtë pjesë të klasin? Jo, në juri e kemi dy gjini, kemi meshkuj dhe kemi femra. Mirë po, poezit i marin të koduara edhe deri në mbrëmje, dikun një orë para se të filloj festivali, ata nuk e din as vetë se kush e ka fituar qmimin e parë 2-3. E gjithë kjo bëtë që vlerësimit jetë samë real. Përshkak se është ndryshe kur e shojnë emrin e një kolege të tyre, se këta njihen me njëri tjetrin, edhe natyresht mund tjetë vlerësim subjektiv.
Po për çfarë Samo Real e keni vendosur për më shumë Samo Real, po entimi bëhet përmes kodeve, ne i kodojmë poezit, ata i vlerësojnë, diku një orë para se me fillu festivali, i takojmë jurin bashkë me kryetarin e komunës, Bajram Ulaku, cilin e përshëndes se ajo është mbështetësi më i madh dhe akteri kryesor në patronatin e cilit organizohet ky manifestim. Bashkë me kryetarin i takojmë jurin, në fakt për jurin nuk din as poetet se kush është juri, kështu që e mbajmë në konfidencë deri në momentin e fundit. Edhe e gjithë kjo bëhet me qëllimin më të mirë që vlerësimi të jetë real dhe ta marrë çmimin ajo që me të vërtetë meriton për vlerat larta poetike dhe jo për shkak të një emri ose diçka. Është një zonjë apo është vajza e dikujt. Juria ndryshon nga vitin vit apo është e njëjta? Jo, çdo herë ndryshon, edhe asnjëherë nuk përsëriten personat e njëjtë. Prej vitit 2014 e kemi ndryshuar vazhdimisht, mënyrë që poetet të mos ta dinë se kush është juri që vlerësimi shkoi shumë korrekt. Po mirë, në të gjithë këto 35 vite, sepse nuk janë pak, përmenda dhe faktin që ky festival nuk ka rreshtur asnjëherë së vazhduari, së sjell, së bashkuari gratë shqiptare, vajzat nga çdo tredh, në çdo periudhë ndoshta të vështirë që ka pas Kosova. Mos ti fillojmë ti përmendim me radhë sepse e din të gjithë për cilat periudha po flasim. Mirë po, ka ndikuar ndoshta këto periudha për të larguar më tepër apo për të forcuar këto lidhje, për të afruar më tepër? Në fakt, duhet mi përshëndet gjitha ata që këtë festival e kam bajt gjallë në vitet e para luftës. Unë kam qenë e vogël në atë kohë, mirë po janë arkivat, janë dokumentet në arkivat ato që i kom shfletu edhe i kom lezu. Edhe në qfarë vështirësish e kanë bajt festivalin gjallë në atë periud kohore, naturisht që meritojnë falenderimet më të mëdha që e kanë bajt ende një jetë një festival të tilë. Ka pas vështirësi, në fakt nga vitin 1979 deri në vitin 2017 i bie më shumë se 35 vite, që nën kupton 35 edicione, po nëpër disa vite ka qenë e pamundur organizimi. Mirë po kryesisht është mbajtë në kushtet jashtëzakonshme. Vile, mi kanë tregu disa histori kur në kohën kur ka qenë ora policore që e kanë paralajmëru dikun tjetër aktivitetin, ndërsa e kanë majtë krejt dikun tjetër. Krejt kjo në konfidencë që të mos ju dështoj për shkakt policisë. Edhe kur policia ka shku në atë lokacion ku këta e kanë përmend dhe e kanë bërë publike, nuk e ka gjetë kërkënd. Mirë po këta e kanë zhvillu aktivitet, që është për zdo lavdat gjitha i vullneti tyre në kushte krejt vullnetare që e kanë bajt gjallë një festival të tijë. Kjo të regon guzimin e femrës shqiptare në gjdo moment? Të regon guzimin e femrës edhe guzimin e shqiptare në përgjithësime, qenë se në kuadrë festivalit ne kemi pasur edhe meshkuj të cilët nga kam pështetur. Blenë theksohet qifti Buqinca, Fari Buqinca dhe Nagjie Buqinca, të dy janë qif, po Zoti Fariu ka qenë një mbështetës i madhi i këti festivali për gjatë gjithë këtyre viteve, e që vështëria natyrisht së është falenderues ndaj të dyve shumë. Ndërkohë, risit e tjera do të ketë festivali në këtë vit, ndo i gjë që... Në kuadrë festivalit, po... Kanë ndryshuar, do shte nga vitet e kaluar. Në fakt, edhe këtë vit, poezi do të lexohen nga aktorët profesionist të Akademisë së Arteve. Janë ata që do të interpretojnë poezi të poete, ndërsa ato do të kenë knatësin t'i dëgjojnë vargjet e tyre, lexuar nga një profesionist. Pas që do të lexohen poezi, do të ketë edhe pika muzikore, dhe gjithashtu një pikë baleti nga balerinat e baletit kombëtar të Kosovës. Në kuadër të pikave muzikore, i kemi përgjellë brezin e ri të vështrisë që merren me këndim. Është Lirion Shyti, një kitarist i shkëlqyer, është Dëshira Magjuni, e cila ka marrë disa çmime në Zambakun e Prizrenit, si dhe është Ardian Gashi, që në Voice of Albania ka arritur deri në gjysmën finale dhe na ka bërë gjithë vështrinë krenar me zërin e veçantë që ka. Të këndshme të gjitha këto që dëgjuam fajtikisht në këto minuta, shpresa unë të falenderoj shumë për kohën që gjete dhe bëre pjesë e emisionit tonë, njerit uroj shumë sukses e sot, sepse i keni besoj ethet e natës fundit, sepse poeteshat nesër do të uthtojnë për në qytetet e tyre. Po, nesër poetet do të uthtojnë, mirë po për shfryzoj rastin, t'i ftoj gjithë qytetarët e vushtris, po edhe më gjërë, edhe jashta vushtris, sonte në orën 19:00, mund të vinë në qendrën e kulturës Hasan Prishtina, edhe mund të shiojnë nga afër gjithë këto që ne i thamë dhe i përmendëm, do të shiojnë takimin e poeteshave shqiptare.
Faleminderit shumë dhe njëherë, ishte kënaqësi edhe për mua, të uroj shumë suksese. Faleminderit shumë.